Pas dështim në 2 prej 3 amerikanëve drejtues të ekipit të basketbollit të meshkujve të vllaznisë po vazhdojnë përpjekjet për përforcimin e tim lojtar të tjerë. Dhe ndërsa në ditën e vazhdim prit dhe vinë sërish disa lojtarë të tjerë të huaj për të provuar, presidenti Gjaferi po synon dhe pistën e kampionatit shqiptar, pasi nuk ka mundur të rrëmbejë dot Daniel Endreja në ekipin e Partizanit, po shet disa opsione të tjera. Nga sabat të ditur, bisedimet po vazhdojnë me një lojtar më të mirë të kampionatit shqiptar, dhe akordi mund të arrijë brenda ndërrimit të viteve. Emri i tij nuk bëhet i ditur për shkak të bisedimeve që po krijohen, megjithëse shanset janë që gjithçka të mbyllet në mënyrën e duhur dhe ai të bëhet basketbollist i vllaznisë për gjysmën e dytë të sezonit. Me shumë të ngjarë lojtarë që po kërkojnë shkodranet, do të jetë basketbollist i ekipit të Tiranës, ekip ky që po kalon momente të mira nga ana financiare, dhe oferta e presidentit Gjaferi mund të ketë joshur atë. Duhet thënë se shkodranet kanë më së nevojshme për forcimin e lojtarëve cilësor, pasi Vllaznia ka arritur vetëm një fitore në 10 javë kampionat dhe ndodhet në vendin e fundit të tabelës së renditjes. Ardha presidentit të ri dhe drejtori teknik Altin Halili, por edhe trajneri kroat Neven Plantak ka sjellë një frym ndryshe në skuadër, por kjo nuk ka mjaftuar për momentin. Edhe amerikanët e ardhur nuk suan ndryshimin e duhur, e prandaj u vendos që dy prej tyre të largohen. Tashmë po pritet basketbollist cilësor, sepse Kuqi Blu duhet patjetër të largohen sa më shpejt nga fundi i tabelës së renditjes.